garë e hapur, transparente dhe barabartë. Deri tani nuk është një garë e tillë. Shpresojmë shumë që Partia Demokratike të rikthehet në ato vlera që ka pasur, në vlerat e konkurrencës barabartë dhe të transparencës në të njëjtën kohë. Ky është një moment mjaft i vështirë për Shqipërinë, vjen më një herë mbas humbjes së zgjedhjeve të 25 prillit dhe mendoj që ajo çfarë ne ofrojmë si grup, ajo çfarë ofroj unë si kandidate për kryetarin e Partisë Demokratike është një reformim i thellë i Partisë Demokratike mbi idealet e vitit 1990-1991. Partia Demokratike ka nevojë për një fillim të ri sa më parë. Ju faleminderit shumë.